Zoti Sandulovic ka bërë dashmë të njohur qëndrimin e tij në raport me Kosovën, jo vetëm duke kërkuar ndjesë për atë çka ka ndodhur në Kosovë, masakrat dhe luftën nga këshi qytetarët pafajshëm që kërkonin vetëm lirinë dhe pavarësinë, por njëkohësisht është nga zërat e fuqishëm të politikës në Serbi që kërkon njohjen e pavarësisë Kosovës dhe bashkëpunimin mbi këtë status. Ajo që është e rëndësishme është që historinë tonë ta shkruajmë së bashku si një histori europiane dhe vendeve anëtare të NATO-s, dhe padyshim që kërkohet një komunikim në të gjitha nivelet. Dhe ne si Parti Republikane, unë personalisht si kryetari i Partisë Republikane, jemi tërsisht të disponueshëm të shikojmë të ndërtojmë urat e komunikimit përbashkët në të gjithë rajonet. Kjo është shumë e rëndësishme jo për ne si politikanë, por shumë e rëndësishme për qytetarët tanë. Nuk kemi të ardhme tjetër përveç se të ardhme në Ballkan, si Ballkanës, në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Dhe mendoj që zëra të tillë janë të rëndësishëm që të mos momentet e debateve të pafrutshme apo interesave dhe diskutimeve të ngushta politike.